Pasyra e shtypit e kësaj të hënë të datës 18 tetor 2021 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete është Jeta, Arti, Politika, Rëfimi Edi Ramës, Durata ime për Macron. Intervista kryeministri për revistën franceze Politikanët e huaj që mbajnë veprat e mia në zyrë. Edi Rama, një mik italian, më bindi të kandidoj për kreun e bashkisë. Telefonata e Fatos Nanos, je bindi të bëj minister. Në foto është pikërisht udhëheqësi dhe faqja e parë e revistës franceze Beaux-Arts Magazine. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Delina Ibrahima japim bonus për pensionistët, borx 500 dhe në 700 milion euro për financimin e ekonomisë. Nga eurobondi të kulja e borxit dhe bugjeti për vitin 2022. Ministre e Financave tregon nëse do të ketë rritje pagash dhe pensionesh në faqen 5 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë gazeti ja ka marrë apo jo partin Lulit nga Skënder Minxhozi në faqen 20. Në faqen 21 nga Fatos Qoqoli, efekti domino me biznesin jo të vogël. Hetimet vritet me armë zjarri, 45-vjeçari në Peqin, trupi i pajet gjendet afër lumit shkumbin në faqen 6. Siç do të hënë, do të keni suplementin shëndetësor Life Pages. Gerald Kola njihuni me Suramin, medikamenti që mund të luftoj koronavirusin në brëndësi pra të kësaj gazete. Kritika nga Josif Papagjoni, Ylka Mujo dhe Arben Kumbaro në një etje për pak frym në faqen 17 të kësaj gazete. Kreu i opozitës nuk ka forcë që na ndalë, Lulzim Basha do të heqim të gjitha pengesat në faqen 3 të gazetës shqiptare. Vjojmë mëtej me titujt kryesor të gazetës Panorama. Flet ministria, bonusi dhe indeksimi ja sariten pensionet në faqen 9. Vrasja po elmim, enigma e 4 viktimave ruse në qeret, zbar dhe dëshmia e punojësit që i shërbeu. Çfarë dyshon policia dhe cilët janë 4 turistët itinerari nga Dreka në Maqedoni tek Darka në plazh në faqen 14 dhe 15. Imat ka qenë i martuar me një ruse, Edi Rama rëfen sekretet nga censura para 90-s tek emërimi si minister i Fatos Nanos. Kryeministri flet për revistën franceze Beaux-Arts Magazine, si ka ndikuar arti në jetën politike përse refuzova të bëhem drejtor i radio televizionit shqiptar. Në foto, udhëheqësi i ri me babain e tij dhe kopertina e revistës Beaux-Arts. KQZ hap kutit të një setimi i zgjedhjeve, plani i Partisë Demokratike nga patronozhistët tek parat për tërmeti në faqen 2 dhe 3. Richard Grenell mbështet Kosovën, zgjedhjet vendore vetëvendosja në avantazh për komunat drejt palotazhit në faqen 4 dhe 5. Në Vlorë, i gjenden edhe 60.000 euro pranga ish kreu të kadastrës në faqen 13. Dje në Peqin, me dy plumba cili është ushtari i bandës së Lushnjës, ju gjeti vrarë në faqen 10 dhe 11. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, fillimisht nga Preq Zogaj në faqen 19, sa janë dhe sa do t'jenë shtetet e bashkuara në ngjarjet që po përjeton Partia Demokratike. Po ashtu nga juristi i mirë njohur Ledi Bianku në faqen 18, Kramer kundër Kramer. Pasyre e në shtypi do të ecë mëtej me gazetën Telegraf. Byroja hetimit sekuestrohen dosjet e PPP-ve të sterilizimit të beqajt. I regjistruar si denoncim prej kohësh nga ana e SPAK, Byroja Kombëtare e Hetimit ka marrë në shqyrtim dosjet e koncesioneve të kohës, kur Ministri i Shëndetësisë ishte Ilir Beqaj. Denoncimi për shpallën e kompanisë së rapajt si të palishme, pasi ai ka dhënë një ofertë që te kalon fondin limit për më shumë në faqen 6 dhe 7. Studentët refuzojnë vaksinën, dështon viti akademik, shtetja na shkalon përgjegjësinë për t'u ndihmuar, për t'u siguruar tampone fala si në vendet e Bashkimit Evropian. Sot nis një cikël i ri protestash studentore nëse do të lejohen në auditore. Bien statistikat e korruptuara për arsimin, mbi 11.000 fëmijë braktisën shkollën në vitin 2020-2021. Për më shumë shkrimi në faqen 7, 8 dhe 9. Enigma e 4 turistëve rusë. Enigma e vrasjes në Qeret, pikpyetjet për ngjarjen e rënd në saunën e hotelit, rusët bëhen pjesë e hetimeve në faqen 5.
Erion Veliaj, maratona Tiranës me 2500 vrapues, tregu si më i bukur i një kryeqyteti që po i rikthehet normalitetit në faqen 3. Eduard Alimi, ish ministri i drejtësisë, vetingu 2022, zgjatje mandati, KPK apo KLG, KLP dhe KPA, përgjigje të shkurtra, opozita dhe sundimi i ligjit në faqen 2 të gazetës Telegraf. Një diplomat amerikan që nuk hesht kur duhej të fliste, analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zëjt Amerikës për Euroazin. Në kujtim të 3 vjetorit të rivendosis marrëdhënieve diplomatike Sheba-Shqipëri, rrëfej ish ambasadorin David Zvartz, kryetari i delegacionit të Departamentit Amerikan të Shtetit, që për herë të parë shkeli në tokën shqiptare në mars 1991. Emërimi në Bielorusi si ambasador amerikan, dorëheqja si protest për politikën administratës Clinton ndaj diktatorit Lukashenko, për më shumë në faqen 11. Dalja nga kriza e Partisë Demokratike, Kim Mehmeti foltoret, far e mendësisë së re politike apo baltes e shkuarës ku mbytet e ardhmja e PD-s. Profesor Klodi Stralla, non grata e nisën për Berishën, por rezultoi për Bashën në faqen 4. Kërcënimi i ri pandemik, virusi Nipah me origjinë nga Bangladeshi rrezikon Shqipërinë nga pranimi i punëtorëve sezonal. KLSH Alnet nuk e shuaj mirë në faqen 8 dhe 10. Mjeku në familje, doktor Leonida Pepo, 17.9 milion njerëz humbin jetën çdo vit nga sëmundjet e zemrës, nga faqja 13 dhe në faqen 15. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i gazetës Telegraf Ëngjël Musaj, shplarja e trurit si strategji antikomtare dhe virusi në faqen 10. Balat për timat dhe për vete nga Elona Agolli në faqen 4 të gazetës Telegraf. Vjoj me titujt kryesor të gazetës Liberale, testi për Albin Kurtin, rreth 43% e qytetarve ju drejtuan kutive të votimit për të zgjedhur kryetarët e 38 komunave në Kosovë. Pjesëmarrja më e lartë u vure në komunat me shumicë serbe, ndërsa nuk munguan as dje incidentet në pikën kufitare të Jarinjës. Këto zgjedhje të dytat në kohë pandemie u pan edhe si provë për kryeministin Albin Kurti. Për më shumë në faqen 23 në foto, kryetari qeverisë Prishtinës dje teksa voton. Nis hetimi parlamentar për 25 prillin këtë të hënë, fillon puna për komisionin hetimor për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit në faqen 5. Shtohen misteret e vdekjes së 4 turistëve rus, ambasada presi hetim të plot nga pala shqiptare në faqen 4. Në Pekin, gjendet i ekzekutuar, ish antari bandës së Lushnjës në faqen po 4. Si çdo të hënte, keni dhe suplementin letrar, literatura, në vëllimin e mbram, një busqeshje e pabesueshme. Editoriali për sot firmoset nga Guido Santeveki dhe titullohet mesazh Tajvanit nga Xi, ribashkimi i pashmangshëm në faqen 7. Në faqen 6 nga Benandoni e djatha ekstreme, Kosova dhe opozita, Berisha e opozitës Basha. Qëmtojmë titujt e gazetës Fjala, Titaniku që pombytet nga kapiteni dhe timonieri. Forum PD. Përplasja e fort pakthimes Berishës dhe Bashës për të mrimar apo për të mbajtur drejtimin e Partisë Demokratike sjell përçarjen nga baza në grupin parlamentar. Ish kryetari po merr bazën ndërsa Basha mbrohet dhe sulmon me mbështetjen ndërkombëtare. Për zhvillimet e fundit brenda kampit të partisë më të madhe në opozit komentojnë për fjalën analistët Lorenz Vangjeli, Pretor Nesturi dhe Leonard Karaj. Për më shumë në faqen 2, 3 dhe 4. Deputetët e ndar të Partisë Demokratike. Është rubrika e sënës e drejtorit gazetës Fjala Roland Qafoku, vera e re në fuqinë e vjetër, në faqen 4 dhe 5. Speciale nga mentor Hoxha dhe ndurët e famshëm shqiptar të Francës, në faqen 6 dhe 7. Po ashtu, sot do të keni dhe fjala shëndet, nga faqja 9 dhe në faqen 12, terapia që arrin shkatrimin e tumoreve tek të sëmurët në fazën e fundit. Kuriozitet në faqen 13, Thomas Edison shpiksi me 1093 patenta. Ramon Mercader, vdekja e agentit të KKB-s që vrau Trockin në faqen 15 të
gazetës Fjalë. Qëmtojmë titujt e gazetës Standard, titulli madh pra paskenat në PD, burimet e sigur të afirmat për kuvëndin komtar, janë bledhur Berisha, kërkon të ari shifër rekord në mbështetje, brënda radhve, paketa e plot për reformimin e partis. Për më shumë në faqen 3, në foto është pikërisht takimi i Sali Berishës me mbështetësit e tij, dhe të partisë demokratike në Korçë. Ish antari bandës së Lushnjës gjendet i vrarë në Peqin, trupi i tij hedhur pranë një muri me bllokje. I dal nga burgu në maj të këtij viti në faqen 13. Shqipëria të mësoj nga vllai i vogël, votimet në Kosovë shembull demokracie, Prishtina i takon në vetëvendosjes rezultate për çdo komunë në faqen 8. Inceneratori i Tiranës, rast tipik, OSHE, çoi parat në parajsa fiskale, tabaku, kompanit offshore, afër parave publike, në faqen 6. Deputeti Partisë Demokratike Tritan Sheu, foltore e Berishës, po gjalloron PD-n, ka zgjuar shpresën për demokraci në faqen 5. Reagimi, vdekje e 4 turistve në Qeret, reagon ambasada ruse, presim hetim të plot nga palat shqiptare në faqen 7. Opinionet e ditës sotme në gazetën Standard, fillimisht nga Petrit Vasili në faqen 11, drejtësia në intubim, 16 të metat e saj. Bashkohuni foltorës është e vetmja rrugë në parti nga Ylli Manjani në faqen 12. Sot nis viti i ri akademikë, studentët dhe pedagogët rikthehen auditore për problemi që ndron tek detyrimi për vaksinim në faqen 10. Indeksi i World Justice Project arsyet përse Shqipëria gjendet e fundit në rajon për zbatimin e ligjit dhe kryeson listën për korrupsion në faqen 8 të gazetës Standard. Shohim titujt e gazetës. Tema, ja pakti i prishur Basha Berisha që hapi luftën për plasja në PD në faqen 3. Në foto, Sali Berisha, Flamur Noka dhe Tritan Sheu duke dal nga sala e kuvëndit të Shqipërisë. Kreu i ballit kombëtar sulmon Sali Berishën, konservatorizmi i tij si puna e ligjit 7501 në faqen 3. Pas kërkesës së Partisë Demokratike nis punë me njëherë komisioni hetimor për zgjedhjet e 25 prillit në faqen 4. Dosje nga periudha e komunizmit, historia e juristit që u burgos 15 vjet dhe punoi karrocier i diplomuar në Toulouse në 44-ën denoncoi komunizmin në faqen 10 dhe 11. Në kryet gazetës Tema, vdekja e turistëve në Qeret, flet pas 3 ditëve ambasada ruse në Tiran në faqin 6 dhe 7. Rikthehen e sapet e 97, antari bandës Lushnjës gjendet i vrarë buz shkumbinit në faqin 7. Antena brenda familjes, rubrika satirike e përditshme gazetës Tema, muli u jep zemër demokratve që firmosin për doktorin të mos kenë frikë nga Shtetet e Bashkuara. Editoriali dhe për këtë të hënë firmoset nga drejtori gazetës Mero Baze dhe titullohet kundër revolucionin ndaj Albin Kurtit në faqen 8. Nga Skënder Minxhozi, ja ka marrë apo jo partin Lulit në faqen 8 dhe 9. Nga Ranit Muraci, a mund të jetë Shqipëria një aksident i madhë në hapsirë në faqen 9? Dhe nga Ben Andoni, si Basha po e kërkon empatin dhe fillimi fundit i Berishës në faqen 9 të gazetës Tema. Vjoj me titujt e gazetës Koha Ditore, 17 komuna bëhen me kryetar, 21 në balotazh. Kosova votoi të dielën për kryetar dhe kuvende e të komunave. Gati gjysma e komunave të Kosovës janë bërë me kryetar pas zgjedhjeve lokale të së dielës, për gjysma tjetër përfshirë komunat e mëdha si Prishtina, Prizreni, Gjilani, Gjakova dhe Podujeva, do të vendosen pas balotazhit. Partia që udhëheq qeverinë Lëvizja Vetëvendosje nuk arriti ta ruajë frymën e fitores nga zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit edhe në nivel lokal. Ky subjekt nuk arriti fitore në asnjë komunë në raundin e parë, megjithse në disa shkon në balotazh si forcë e parë. Në mesin e partive shqiptare, Partia Demokratike ka fituar më së shumti në raundin e parë, pasuar nga LDK-ja dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Por rekordin e mban lista serbe me 9 komunat fituara nga 10 sa ishte në garë. Në foto janë disa nga momentet e votimeve të ditës së djeshme në Dardani. Pika kufitare në Jarinj sulmohet me një prell nga pjesa e Serbisë në faqen 5.
jep rezultat fushata e Serbis për zgjedhjet në Kosovë në faqen 4. Qeveria e Vučićit aguzohet për krim të organizuar në faqen 6. Suksesi trefisht i filmave të regjizorëve shqiptar në Varshav në faqen 11 gazetës Koha Ditore. Gazeta Koha e Shkupit, BDI mban fronin opozita e zhgënjen, zgjedhjet lokale 2021. Surpriza nuk ka patur, ashtu si shprite i përvese në Tetov, ku kandidati Lëvizjes Besa, një herë kryetari kësaj partie Bilal Kasami, shkoi në rrethin e dytë me kryetarin aktuale të Tetovës Teuta Arifin e BDI-s. Partia Liametit nga ana tjetër, që në raund të parë ka fituar tre komuna, Sarajin, Likovën dhe Plashanicën, ndërsa kryeson pothuajse të gjithë komunat e tjera në faqen 2 dhe 3. Rritet rreziku nga varfëria në faqen 5 të gazetës Koha. Në rubrikën Globi po e than qëllimisht Putini tregun e gazit në Europë në faqen 8. Shtetet Bashkuara ka mekanizma kundërdikimit rus në faqen 7. Londra po i fsheh paratë vjedhura në përbot në faqen 11. Hetim për parregullsi të mundshme në Gostivar dhe Kumanov në faqen 3 të gazetës Koha. Qeveria në nethet e rezultateve përfundimtare në faqen 4. Ti kapim për fjale Zaevin dhe Mickovski në faqen 10 të gazetës Koha. Po ashtu këtë të hënë do të keni Koha për speciale nga faqja 12 dhe në faqen 15, titulli kryesor lufta biologjike që po rrezikon botën. E fundit. Gazet për sot është Panorama Sport, Kuksi streson Partizanin, zbardhet mbledhja me Edi Ramën. Të kujt ende pa fitore në kampionat, veriorët i lejojnë të festojnë vetëm 4 minuta. Një orë takim pas barazimit, drejtori që problem keni se ju a zgjidhun në faqen 4 dhe 5. Tirana si zonjë rënd në krye, Teuta futuj. Bardeblut mundin kampionët me spektaklit dhe mungesave, Shej replikon me Martinin për Covidin, nuk jam doktor. Halili, jemi më të mirët në derbi e dua stadiumin plot. Në foto është pikërisht një moment teksa futbollistët e Tiranës festojnë pas golit fitores ndaj Teutës, Tirana Teuta 2-3. Bomberi kuqezi, Armando Broja, gol dhe rekord. Ishte ëndra një jetë, ka thënë ai në faqen 16 dhe 17. Nga kategoria e parë, Tomori fundos Apollonin, marshon Bylysi në faqen 9 dhe në faqen 11. Vllaznia, Dinamo, Xhixa, sot në Shkodër, Bërdariçë do një skuadër agresive, Shkëmbi, fitojmë, kemi sulmin më të mirë në faqen 7. Nga kategoria e dytë, Flamurtari bën goleadë, Elbasani dhe Luftëtari ngeci në faqen 14 dhe 15. Ndeshjet, Kastrioti likuidon Korçaret, Egnatia, Lëlaçin pa trener në faqen 6 dhe 8. 2500 vrapues nga 35 shtete, fest në maratonën e Tiranës në faqen 13. Moviola me detaje, Juvia fiton me polemika, gjyqtari nuk kanë faj që Roma e humbi penaltin në faqen 20 dhe 21. Nga Serie A, Milani është një rull, Zhiru dhe Pioli, ky vetëm fillimi në faqen 22 dhe 23. Bayern Munich, Lewandowski shtyp aspirinat dhe thërret Reali në faqen 18 dhe 19. Valenca ringjall Barçën dhe të humburin Coutinho në faqen 19. Këto pra ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme.